Nëse marim të mirë qënë, do me thonë, lobimin e Ramës të Megonigal, që kytë lobon të kundë partijës demokratike në atë kohë, në kryet të pëdës ka qënë Zoti Basha. Pra i bie që ju personalisht, por dhe më shtetit tua, i keni ranë në qafë kod, nështë a Zotit Basha në lidhe me akuzat si Pengi Ramës? Në fakt, mor mik, Lulzim Bash i ka ranë në qafë vetja e ti. Këtë ta dini nga unë. Se si që poshtroj dhe shkelmoja i vetën, nuk ka bërë njëri në 32 vite në politikën shqiptare. Dhe t'jesh i bindur që një qenje racionale që ka arsye nuk e bën kur atë që bërja i. Dhe në këtë aspekt, po themu t'y sot, Edi Ramën, Lulzim Bashën, Megonigalin me fustan, nuk i ndan asgjë nga njëri tjetër.